Ministri belg ironizon Shqipërinë, tenxherja kundër Bolierit. Arrestimi i Safet Bajrit, një nga antarët e grupit kriminal që u godit së fundmi, ka shkaktuar një përplasje në distancë mes autoriteteve shqiptare dhe atyre belge. Shkak me sa duket është bërë një deklaratë e zëvendës ministrit të brendshëm Besford Lamallari për mediat belge, i cili është shprehur se autoritetet e këtij vendi kanë vonuar me 5 muaj dërgimin e dosjes për këtë shtetas. Por në një studio televizive, ministri belg i drejtësisë megjithse pranoi se autoritetet e vendit të tij mund të kishin punuar më shpejt, përmendje dhe doza ironie për Shqipërinë. Ky vend është në një betejë në të cilën tenxherja vazhdimisht fajson Bolierin. Për këtë shprehje ministri belg referohet betejës së ashpër në Shqipëri mes shumicës dhe opozitës rreth korrupsionit. Megjithatë, ai ka vlerësuar bashkëpunimin e policisë të dyja vendeve. Safet Bajri ose Rustemi, siç njihet në Belgjikë, është dënuar 3 herë nga gjykata e këtij vendi. Ministri belg tha se Belgjika dhe Shqipëria nuk kanë një marrëveshje për ekstradimin e të dënuarve, por vetëm marrëveshje për njohjen e dënimeve mes dy vendeve. Safet Bajri u arrestua së bashku me 10 anëtarë të tjerë të grupit, ndërkohë që dy persona të tjerë janë në kërkim. Mes tyre truri i grupit Enver Bajri, i cili pashtu dyshohet se fshihet në Belgjikë.